Po e nis nga kjo e fundit që ju thatë. Edhe vetë kafsha, fëmin e vetë, të voglin e vetë e mbron. Edhe ja gjenë mënyrën se si ta ruaj atë nga keqbërësit, dhe i siguron bjetes. Për fatin e keq, në raste të këtilla, siç jemi ne bashkë duke folur mbi një baba abuzues, është jo vetëm rëngjethëse të diskutosh mbi këtë fakt, por është, domethënë, do një forcë shumë të madhe që të përqendrohesh mbi pasojat që sjell një sjellje e tillë e prindit ndaj fëmijës. Përsërish jam e mendimit që ne kemi bërë një hap të vogël përpara vetëm sa i takon denoncimit, por hapa të tjerë që lidhen me proceset rehabilituese i kemi ende të dobët dhe zinxhiri i rehabilitimit ka shumë hallka, të cilat për mendimin tim ende janë shumë të dobta tek ne dhe disa nuk funksionojnë siç duhet. Për shembull, fatmirësisht kjo vajzë e ka ndarë me një psikolog në shkollë shqetësimin e saj të madh, atë që ajo jetonte dhe çfarë procesesh ndodhnin me kurajo e madhe dhe që duhet inkurajuar çdo individ që mund të jetë në situata të tilla. Jo kaq të rënda, po dhe më të vogla. Pikërisht, sepse këtu, duke dalë tek specialisti, ne kemi nga njëra anë mungesë të madhe specialistësh të pranishëm në muret e shkollës, janë të emëruar, e kanë për detyrë të jenë, por mënyra se si është parashikuar në organikën e buxhetit të shtetit një punonjës i këtill, nuk e lejon atë të jetë në të gjitha minutat në ato 5 ditë që ka java e mësimit për të gjithë nxënësit e Republikës së Shqipërisë. Së dyti ka një përsëri kjo hallk, edhe nëse është e ngritur mirë, pra ekziston nën punësi ose punonjësi, është shumë e vështirë që të ngrihet marrëdhënia e besimit midis tij edhe nxënësve.